Si u ka gjetur juve si radiolog? Pasi si radiolog, dhe veçanti si subspecialist që të diagnostikës gjirit. Në numër jemi shumë pak në vend. Gjese në vendin ton kemi vetëm 5 subspecialist të diagnostikës gjirit. Dhe unë personalisht kam qenë, do theja, te për një angazhum në veçanti prej mediumeve. Në këtë periudh kohore, po dhe falim, dhe më thonë gjithë këtë lodhje, angazhim, pasi vërtet kjo është mënyra e vetme që të arrim të vitdisojmë gratë për smundjen dhe për atë se zbulimi i hershëm i kësaj smundje, dhe më thonë, është qëllësi në një, për një trajtim të shumë më efikas dhe të sukses shumë të kancerit të gjirit. E qartë. Unë faktisht atë ju falendroj që atë keni të reguar në fakt vazhdimisht gatishmëri për të folur në këtë temë, sepse besoj e ndjeni nga ana juaj edhe si obligim moral, ndështa për të folur, dhe sigurisht për dënë edhe mesaje për gjitha ato gratë të cilat janë të prekura, gratë të cilat duhet kemë parasysh, ndështa se kur është momenti për të, sigurisht për të bërë një kontrol mjekësor, edhe po mos të kemi ndoshta simptome, duhet vazhdimisht të bëjmë kontrole. Ta nisim nga fillimi ndoshta që ta kemi më të qartë për gjithë shikuesit tanë, jo vetëm për gratë, për femrat, por edhe për meshkujt. Çfarë është kanceri i gjirit dhe konkretisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut, këto vitet e fundit sa është i shpesht ai? Gjithsesi, do të thënë, kanceri i gjirit është smundja më e shpesht malinje te gratë, është kanceri më i shpesht me një incidencë deri në 12%, që nuk kupton që 12% e grave me një fazë të jetës do prekin nga kanceri i gjirit, ose me fjalë tjera, çdo e teta grua që njohim ne, me një fazë të jetës saj do jetë e prekur prej kancerit i gjirit. Shifrat janë alarmante, do me thënë, ki numër është, vazhdimësi, do me thënë, është në rritje, raset e reja që zbulohen dikund në nivel botëror janë 2.3 milion dhe 2 milion e gjysë raset reja me kancer gjirit. Një pjesë e madhe e këtire grave të cilët nuk kanë arritur që të shkojnë në fazë fillestare të smundjes të diagnostikohen, nuk kanë patur fatin, dhe më thënë edhe humbin betejen me këtë smundje. Pra të është konstatu se pikrish kjo vedisimi grave që kontrolat e regull të janë vërtet ato të cilët do i ndimonin ato ose do ja hapni rrugën drejt një shërimi të plot nga sëmundja janë të vetmet ato që ka mund të bëjmë ne. Ne nuk mund të parandalojmë që gratë mos preken prej kancerit të gjirit, por mund të bëjmë shumë në zbulimin e hershëm nga sëmundja.